Teuta është mundur nga Tirana në një përballje dramatike të luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Njala të Durrësit. Ka përfunduar me fitoren e kryeqytetasve Super Sfida e javës së 14 mes Teutës dhe Tiranës. Fati i takimit u vendos vetëm në sekondat e fundit, pasi të katërta periodat u shoqëruan nga rivaliteti i lartë. Për vetë organikën e lojtarve, por edhe pretendimet që ka secila skuadër, pritej një sfidë e luftuar fort. Loja nis mjaft mirë për vendasit, të cilët me entuziazmin e fillim lojës vendosin avantazh të konsiderueshëm. Tirana zgjohet pak me vones, por gjithsesi në fundin e periodës rikuperon ndjeshëm. Me fillimin e periodës së dytë, bregdetarët shpërdorojnë disa aksione. Nga kjo situatë përfitojnë lojtarët e Tiranës, të cilët në pak minuta përmbysin rezultatin në 21-30. Me gjithë reagimin e me njëherë shumë të vendasve, pjesa e pare lojës mbyllet 36-22. E treta nis me një tre pikësh të gores, duke ngjallur entuziazëm tek publiku vendas. Loja me mire dursakëve vazhdon edhe motej, sepse shifrat përmbysen sërish në 28-27. Avantazhi i bregdetarëve zgjat fare pak, sepse Tirana në pak minuta vendos një avantazh prej 10 pikësh. Perioda e katërt është edhe më spektakolare. Lojtarët vendas besojnë ende tek përmbysja dhe investohet totalisht në funksion të saj. Në shumë raste përgjatë kësaj periode rezultati është shumë i ngushtë me miqt që prinë gjithmonë. Përpjekjet e vendasve nuk rreshtin dhe megjithë një tre pikësh spektakolar të Hoxhës në sekondën e fundit, fitoria në shifrat 77-79 i buzëqesh Tiranës. Propos rezultatit, trajnerët respektiv mbeten të kënaqur nga paraqitja e skuadrave të tyre. Trajneri i Teutës, Boban Enić, deklaroi se edhe pas humbjes kishte mbetur i kënaqur nga paraqitja e skuadrës së tij. General, first of all, I say congratulations for Tirana for opponent team. Ishte një përballje jashtëzakonshme me një rivalitet shumë të madh. Mund të kishim bërë edhe më mirë dhe ta kishim fituar këtë ndeshje, por gjithsesi jam shumë i kënaqur nga ajo që skuadra shprehu në fush. Më pëlqeu shumë grinta dhe dëshira e djemve, edhe pse kishte një skuadër shumë të fortë si Tirana përballë. Luajtëm shumë mirë dhe dua që të vazhdojmë edhe në sfidat pasardhëse me të njëjtin ritëm. Shpresojmë të jemi në të njëjtin nivel edhe në ndeshjen tjetër me Partizanin, deklaroi Enić për Adrianet. Ndërsa trajneri i Tiranës Dukas theksoi se e priste një ndeshje të ashpër dhe shumë të fortë në Durrës, ndërsa përgëzoi skuadrën e tij për shpirtin e garës që tregoi në këtë përballje delikate. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Έγινε ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Ο κόσμος το ευχαριστήθηκε. E prisnim një ndeshje të fortë. E dim forcën e Teutës, e cila është një ndër skuadrat më të forta të kampionatit. Në këtë ndeshje pati rivalitet shumë të madh. Dy skuadrat që luftuan deri në fund për ta fituar ndeshjen. Unë jam shumë i lumtur pasi fituam ndaj Teutës, që është kundërshtari dhe rivali ynë kryesor në këtë kampionat. Më pëlqeu grinta e lojtarëve të mi dhe serioziteti që ata treguan gjatë gjithë ndeshjes. Mbi të gjitha fitoi basketbolli, pasi ishte një ndeshje brillante që të dyja skuadrat e interpretuan në mënyrën më të mirë të mundshme. Shpresojmë të vazhdojmë edhe më tej me të njëjtin ritëm, tha trajneri i Tiranës Dukas në një prononcim për televizionin Adrianet. Lojtari më i mirë në këtë përballje padyshim ishte Marko Miranović, i cili përveç se shënoi 20 pikë, zhvilloi një ndeshje të madhe dhe dominoi mbi të gjithë. Yeah, we have chance, we play very good defense this game. Besoj se meritoni më shumë, mund të kishim fituar këtë ndeshje. Tirana është një skuadër shumë e mirë dhe me lojtarë që luajnë bashkë prej vitesh. Duhet të kishim bërë më shumë, por kishte një rivalitet të plot me skuadrave. E nisëm mirë ndeshjen, po lëshuam pak gjatë periodës së dytë dhe të tretë. Rikuperuam më pas, por, si që theksova, Tirana është skuadër shumë e fort. S'na ngelet gjë tjetër vetë se të punojmë dhe të rikthehemi tek fitoria në ndeshjen e radhës, deklaroi Miranović. Në ndeshjen e radhës, Teuta do të përballet me Partizanin, një tjetër sfidë që pritet të jetë shumë e fortë.